atëherë nuk do të ketë nevojë. Në qoftë se palët pastaj nuk do bie dakord sigurisht të kushtohet me zonjën Felaj. Kushtimin e çdo akti normativ vetë një marrë dhe ka gjykata kushtetuese jo ne. Kjo është interpretueshme. Gjykata kushtetuese nëse vjen një kërkesë për komisionin hetimor parlamentar nesër me ligjin e ri dhe me amendimet. Kush e certifikon që ky komision po do të ngrihet? Pra, objekti është i vlefshëm. Kush e thot këtë? Unë po a them edhe një herë këtë, nëse objekti do të shkruhet sipas kësaj që thot ligji, pra, sikush e vlerëson. Ju si majoranti e vlerëson, kuvendi e vlerëson, kuvendi ka edhe detyrimin dhe të drejtën të bjerë dakord për kërkesën dhe për objektin e komisionit hetimor. Në qoftë se pastaj objekti është thashë themi që merret dhe përcillet, është agjenda politike e ditës, e partisë, që pretendohet të thënë një agjendë interesi majoritare. Sigurisht që 20 milionë euro të shpenzuar nga zotë kryeminist, ata kërkojnë të drejtën në komision me amendimin e nesër do të vi edhe një kërkesë për përgjigje të qartë edhe nga ana e kryeministrit, sepse ti nuk mund të ngresh një komision hetimor bazuar mbi fantazinë, me atë që ti merr me mend. Dhe se kjo jo nuk di që vetëm duhet ta kërkonë gjykata kushtetuese që për çështjen të cilën ti kërkon të ngresh komisionin hetimor, duhet të paraqesësh të dhëna indicie të cilat niveli mesatar inteligjence tregojnë një dyshim të arsyeshëm se diçka që nuk shkon raport me nivelin mesatar inteligjence. Por e vërteta ka qenë e kundërta, sepse çdo shpenzim e nga ana e zyrës së kryeministrit apo e kryeministrit lidhur me udhëtimet charter, përveç se ka qenë një shpenzim i dokumentuar, rezulton që të jetë sa gjysma e çdo shpenzimi të bërë me erë nga çdo kryeminist që ka qenë shqiptar, sepse me këto fakte. Po atëherë ti nëse ti mua më kërkon të provoj unë, a nuk do të përpara të provosh ti ku e ke parë shkeljen që unë të bie dakord që të jetoj? Po sepse kanë bërë kalkulime të sa kilometra në cilin dokument se kalkulime nuk bëhen në kryeminist të bashkë, do të marrë transparencë. Të gjitha llogaritjet, të gjitha për llogaritjet bëhen mbi bazë të dokumentave shtetërore. Nëse këto dokumenta kur organet shtetërore nuk i bënë në dispozicion, lutem, ju lutem, pastaj ndonjëherë në një pretendim të tillë, po ka pasur. Nuk ka pasur asnjëherë një komision hetimor të ka pasur vetëm për çmim për çartë. Ju lutem, ka pasur vetëm për dokumentat e kërkuara bankave? Jo, jo. Jo, jo, institucioneve në rastin e komisionit hetimor institucional. Institucion, vetëm një autor kemi pasur refuzuar dhënien e dispozitave që ka pasur shkërbim pas ligjore dhe mos marrje përgjigje. Tani ajo shkelja e fatit është një tjetër diskutim.